Një ditë për t'u haruar, por që ende dhembë në të gjithë Shqipërinë, por më së shumti në Durrës, qytetin ku shënuan më shumë jetë të humbura, të lënduar dhe dëme pa fund, sepse sot përkujtohet 26 nëndori i vitit 2019. Këtë të martë, bëhen 5 vite nga tërmeti shkatërues që goditi Shqipërinë dhe që mori 51 jetë njerëzish, duke lënë me qindra të tjerë pa banesa, të plagosur dhe dëme të pallogaritshme. Mes 51 personave që humbun jetën ishin dhe 8 fëmijë. Zonat më të prekura nga tërmeti ishin Durrësi dhe Thumana, ku po ashtu ishte dhe numri më i madh i personave që humbën jetën. Tërmeti 26 nëntorit i vitit 2019 shkaktoi dëme shumë të mëdha në materiale dhe shembjen e qindra banesave, duke lënë të pastre shumë banor me zonave të Durrësit, Fushkrujës, Laçit, Lezhës e Tiranës. Tërmeti me magnitud 6.4 zjati të paktën 50 sekonda dhe dridhjet u ndjen në kryeqytetin e Shqipërisë, rreth 3700 km në verilindje të epiqendrës. Por nga shkalla e magnitudës, ai ishte tërmeti më i madh që ka goditur Shqipërinë të paktën në 40 vitet e fundit. Në ceremoninë e përkujtimit të 26 nëntorit ngritjes së flamurit në Durrës, kryetaria e bashkisë Mirjana Sako ka përkujtuar dhe tragjedinë e tërmetit të 26 nëntorit 2019. Vetëm me dekada për nxënësit, mësuesët dhe për qytetarët e Durrësit, por dhe për sa i takon ndërtimit të banesave, mbi 400 apo 500 familje janë sot në banesat e reja të ndërtuara, dhe jemi duke përfunduar lagjen e re të rindërtimit, e cila do të bëjë mundur dhe finalizimin e procesit dhe përfundimin e këtyre dorëzimin e shtëpive për personat të cilat i humbën banesat. Ne sigurisht që kemi 2024 në objektivin e dorëzimit të apartamenteve të lagjes së re. Aty ka ende disa punime për infrastrukturën lidhjen me rrjetet e OSHE-s dhe ujësjellës kanalizime, të cilat janë drejt fundit. Do të qëndrojmë këtë objektivi, besojmë dhjetori dhe janari do të jetë një datë për të bërë dorëzimin e banesave. Me ende probleme që ka lënë pas në Durrës, 26 nëntori është dita ku më së shumti duhen përkujtuar ata që humbën jetën.